Kuvendi i Ulqinit do të mlidhet me 15 të këtij muaji dhe në rend të ditës do të ketë 23 pika, mund të shtohet ndërkohë edhe ndonjëherë prej tyre. Po dyshim se pika kryesore do të jetë ajo mbi emërimin në rrugëve dhe shesheve, niveli i tingujve muzikor gjatë stinës së verës në Ranë, themelimi i bashkisë lokale të Kroçit, e tjera deklaroi për televizionit e UTA kryetari i Kuvendit të Komunës së Ulqinit, Magjistër Fuat Haxhbeti. Pra sot kemi mbajt mbledhjen e kolegiumit të Kuvendit Komunal dhe ku ishi prezent shumica e kryetarëve të klubeve, pozit opozit. Është rane dakordimi është ra që me 15 qershor të mbajt mbledhja e rregullt e Kuvendit Komunal. Pra sa i përket këshilltarëve pak a shumë shumica janë këtu dhe do të jenë një ditë, kështu që sepse jemi konsultuar edhe me kryetarët e klubeve që qëllimi është që çdo sa më tepër këshilltarë të marrin pjesë në atë mbledhje, në seancë. Sa i përket pikave të rendit ditës, kemi pas deri pavarësisht këtë moment, që janë ndërguar këshilltarëve më herët edhe gjatë tyre ditëve, kemi pas 23 pika të rendit ditës, ndoshta do të shtohet edhe tani. Ndërkohë, mirë po, këta janë pak a shumë konturat kryesore, kemi përveç planit, propozim plani i aksionit lokal për të rinj, ka me qenë pika e rendit ditës, plani i veprimit në luftë kundër korrupsionit, propozim vendimi për kushtet dhe mënyrën e transmetimit të muzikës, kemi dhe plotësimin edhe, kjo është shumë e rëndësishme, propozim vendimi i ndryshimit vendimit për rendin komunal, pra pasi ka dalë edhe ligji i ri, kështu që inspeksioni komunal ka pas ingerenca shumë më të mëdha se sa ka pas deri tash. Kemi edhe disa pika tjera, domethënë kryesisht isha standarde, kompletimi i parcelave urbanistike. Kurse për mendimin tem, një ndër kryesoret ka me qenë pika pare e rendit ditës, ka me qenë propozim vendimi për emërimin e rrugëve në komunë të Ulqinit, pra kemi pas faktikisht 3 pika për bashkinë lokale nëmër 1, për bashkinë lokale nëmër 2, si dhe për bashkinë lokale e Shtojit, kemi pas 3 pika, ata kemi qenë të parat. Kemi edhe një pikë e cila ishte faktikisht në fazë përfundimtare, vetëm ishte nevojshme që Kuvendi ta japë pëlqimin për themelimin e bashkisë lokale të Kroçit. Ata i kanë kryer banorët e asaj zone të qytetit tonë, i kanë kryer procedurat paraprake, të cilat i ka parapri dhe ka qenë të nevojshme, kanë themelu organet i bashkisë lokale, mirë po ishte një mbas ligjit duhet në fazën përfundimtare duhet që të jepet edhe pëlqimi nga Kuvendi Komunal. Kështu që ta janë pikat kryesore të cilat do t'i kemi gjatë seancës së Kuvendit. Unë shpresoj se deri me 18 do t'i kryejmë këto pika, do të shohim si do të ecë edhe seanca normalisht. Ka pasur dhe reagime në media rreth muzikës, nivelit të muzikës, sidomos në Ranë. Jeni një dijeni se si do të jetë modeli, si do të rregullohet kjo çështje? Po me këtë vendim kjo çështje do të rregullohet. Normalisht pasi jeni avent turistik edhe me siguri nga sekretariati, informatat cilat i kem nga sekretari, normalisht do të bëhet redukimi dhe zhvillimi do të bëhet matja i eksparit të saj muzike, pra pak a shumë sa i përket formës ligjore, sekretariati i inspeksionit do të jetë i mbulum sa i përket ligjit dhe shpresojmë se me punën e mirëfillt në teren do të përmirësohet këtë gjendje, megjithëse Rana normalisht deri në 12 saatja janë muzikë do të ketë, sepse është pjesa më vitale e qytetit tonë. Kryetar Haxhbeti, ju ka herë keni paralajmëruar një shumë parash që do të arrijë për rivitalizimin ose rrjetin e ujit dhe të kanalizimit. Deri kur do të zgjasë ky parashikimi juaj? Po, ndoshta kjo do të jenë lajmi i parë konkretisht në opinion të cilit do ta kenë një opinioni, pra dje qeveria malizie ka miratu, ka japë pëlqimin për këtë investimin, për marrjen e kredisë prej 5 milionë eurove për ndërtimin e kolektorëve për disa pjesë të qytetit tonë, pra kjo është kryesisht kjo pjesa e Totoshit, Malit Bardh, Braticës dhe Kodrave, edhe pjesa kryesore, kyçe do të jetë fushës së Ulqinit. Pra shpresojmë se me këtë vendim, normalisht se ka ekzekutivi ka obligimet e veta dhe ndërmarrja për ujësias e kanalizim, sepse aja do të jenë barsi atij investimi dhe ndërmarrja e ujësias kanalizimit ka jap kërkesën për japjen e lejes për ndërtimin e këtij kolektori.
kështu që brenda muajit shtator një pjesë do të fillojnë. Kjo pjesa ka stacioni i autobusave, do të fillojnë me ndërtim, sepse kemi afatin prej 300.000 euro një grant i cili do të kryhet deri me 1 janar. Kurse tash do të shpallet tenderi, shpallet deri me 15 qershor, do shpallet tenderi për investimin komplet prej 5 milionë euro nga Banka Evropiane për Zhvillim. Pra me japjen e përqimin nga qeveria ndjeshme, tash pjesa tjetër varet nga ne, nga ekzekutivi, sa do të të punojmë ne dhe shpresojmë se shpejti do të fillojnë punimet. Sepse projektin e kena. Projekti është i bamun, projekti ka kushtuar 300.000 euro, ishi revidum, kështu që shpresoj se brenda 20 ditëve do të jepet edhe leja për ndërtim. Edhe ekspropriimi do të bëhet normalisht tokës i pjesërishëm, domethënë sa me kalu tubacioni, jo do të merret nga ato ku do të kalojnë ata kolektor, do të bëhet ekspropriimi nga shërbimi. E ka jap urbanizmin shërbimi për të paturshmëri i komunës së Ulqinit.